Do të vim tani me një tjetër bisedë politike. Me mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike, zoti Arbi Agalliu. Mirëseri në studio, zoti Agalliu. Faleminderit për ftesë. Unë sigurisht do doja një koment nga ana juaj për pamjet që sapo ndoqëm. Përse sipas jush degradoi deri në një skenë të tillë përplasja e sotme verbale mes dy deputetëve të mes tre deputetëve të Partisë Demokratike? Në fakt aty kishte dy palë. Një palë që përfaqësoi denjësisht si kurse është kolegja Flutra Açka, një intelektual e shkëlqyer, një shkrimtare me vlera në realitetin shqiptar dhe një njerëz që nuk i vë dot gishtin ti thuash që ke vjedhur fonde publike, ke shitur apo ke bler sikurse Gaz Bardhi ka thënë flamunokës. Unë shikoja për kuriozitet pash atë çka kolegu Bardhi ka shkruar për kolegu Noka para disa muaj, ku i thoshte një përgjigje detyruar për flamurin e opozitës së Reme. Pra, ky individ që sot akuzonte Flutra Açkën që po bën opozitë Reme, para disa muaj akuzonte flamunokën, akuzonte për një fshehje të vilës 600.000 euro. Pra, çfarë ka ndodhur? Ndodhi që atëre kishte gabim, pse nuk del zoti Bardhi të kërkoj falje publike Sali Berishës, t'i kërkoj flamunokës dhe të thotë që ato që unë kam thënë nuk janë të vërteta. Unë ju kam akuzuar për opozitë Reme, nuk është e vërtet. Pra duhet të mbaj një qëndrim. Përse nuk e ka bërë deri në tani zoti? Sepse ato që kam thënë për mua janë të vërteta. Ajo që çfarë është problemi është ndryshimi dhe çfarë ka ndodhur me zotin Bardhi që ka kaluar nga një anë anën tjetër, sepse zoti Bardhi akuzon sot Lulzim Bashën, por mos harrojmë që zoti Bardhi ka qenë njeriu më i ngushtë i Lulzim Bashës dhe ka qenë zoti Bardhi i cili në gjithë aktivitetet e Lulzim Bashës ka qenë aty. Dhe pikërisht tani që s'është më Lulzim Basha, i gjeni ju një gjeti arsye për të zotit Bardhi? Kjo është gjë personale, por ajo që unë dua të them dhe ka rëndësi për publikun është të bësh opozit ndryshe, si kurse e kërkon zhvillimi i vëndit në raport me aspirata tona për të integruar në bashkim në Europian, nuk të bënd të shqitur të Edi Rama. Të kërkosh të flasësh në parlament, në komisione parlamentare, nuk të bënd të shqitur të Edi Rama. Të pengosh diskutimin, të bënd të shqitur. Pse them të bënd të shqitur? Sepse nuk kam blokuar asnjë ligj dhe asnjë aktivitet të parlamentit. Që kur ka filluar kjo revolt e këti grupimi, kolegësh, kanë kaluar të gjithë projekt ligjit që kanë qenë për të kaluar. Dhe kanë kaluar pa diskutim publik. Pra, kush është rezultati? Qëfar ka ndodhur? Kaloi një, le temi, një projekt ligj apo bugjeti si 7 miliard euro dhe nuk u diskutua asin fjalë. Pra, qëfar kanë për të azotrinë? Cila është opozita që këta kanë bërë? I kanë mundësuar qeverisë të kaloi çdo gjë që ka dashur pa diskutim. Pse nuk shkojnë ta zotri te kryeministria dhe të ta se e keq është Edi Rama thon. Të vend të bllokojnë Edi Ramën, mos ta lënë as të dalin as. Kanë plan, po pra po kanë kaluar gjashtë, kanë kaluar disa muaj. Është pjesë mosbindje civile. Kjo mosbindje civile, protesta masive, shqiptarët kuptojnë shumë qartë. Sot fatkeqësisht në ditën më të keqe të zotit Berisha ne pam se sa njerëz e mbështetën. Dhe ata që ishin atje, ishin një funksionar të lartë që kishin konsumuar pushtet në kohën e Partisë Demokratike. Një qeveri atëshme që fatkesisht këta njerëz e hoqi me 1 milion vota, se kjo nuk është diskutuar kur, dhe ky reflektim nuk ka ndodhur kur. Gjithsesi, ajo që ndodhi sot është fatkesi. Aksioni opozitar i të dyja palëve, le të themi. Dhe Partisë Demokratike. Unë nuk besoj që ka një aksion opozitar të palës tjetër. Shikoj dhe gjykoj që ka një qëndrim të tyre për hallet të tjetër kujt, sepse aksion opozitar e nderuar bëhet në koherencë të plot dhe në mbështetje të plot dhe me partnerën ndërkombëtar dhe me opozitën në tërsi. Por pengesa e fjalës nuk është aksion opozitar. Dakor, merremi pak të ngritja komisioneve hetimore parlamentare. Si pas jush, është një drejt opozitës ngritja komisioneve hetimore parlamentare? E mbështesni ju atë mënyrë, atë strategji që zgjodhën këta demokratë për të kundërshtuar majorancën? Komisionet hetimore janë një e drejt themelore e opozitës.
sikurse sikurse ja më lidh të lutem ta mbaroj mendimin. Sikurse i kemi bërë thirrje presidentit të mos ta dekretoj ligjin e ndryshuar për komisionet hetimore. Sikurse kundërshtoj me forcë ndryshimin e njëanshëm të rregullore së përjashtimin e deputetëve deri në 2 muaj, sepse janë bërë gjitha vetë të njëanshme. Pra nuk pranohet. Por si mendon ti, ai komision hetimor që Partia Demokratike mori për inceneratorët e mori se donte Edi Rama, e mori në presionin e vazhdueshëm të ndërkombëtarëve. Kështu që në këtë kontekst duhet kuptohem që ky grupim individësh, të cilët po kërkojnë disa gjëra, nuk ja jep Edi Rama, patjetër se ja jep. Po kush do t'ja bëj? Kush do t'ja bëj? Duhet të shkëputen, ata themun, duhet të shkëputen njëri mirë nga shkuara korruptive këtij vendi. Duhet të mbështesin pa asnjë lloj ekuivoku. Ju thoni shkuara, thoni Sali Berisha. E lëm pak, flasim për komisionet. Janë për komisionet edhe një. Janë atëherë të lutem mandiqë logjikën, janë 8 komisione. Edi Rama nuk i jep ato komisione. Si do i marrim ato komisione? Cila ishte instrumenti që u përdor për komisionin e inceneratorëve kur sot kemi 20 kryeministë në Arat? Po si do po do të themi arsye se do t'i marri. Po e flasim për këto. Po do të themi arsye se do t'i marri. Fillimisht ju i mbështesni si objekt këto komisione. Edhe një herë, ne mbështesim çdo komision hetimor që ngrihet nga opozita dhe nuk ka diskutim për këtë. Pse nuk i mbështetet në këtë anaksion opozitar? Si ti mbështesim të dalim edhe të t'i vëmë flakën parlamentit? Të djegim karriget, të bëm ty muse, sepse ky nuk është problemi. Ky nuk është problemi, se po të ndjekësh linjë logjike dhe aktet që kanë ndodhur, komisionet ishin pretekst dhe u ngritën enkas për ditën e gjykimit që do t'i vinte Sali Berishës. Dhe kjo është fatkeqësia që shumë njerëz po themi renden dhe ndajnë kush është opozitë, kush nuk është opozitë. Sepse nëse do të kishe konstruktivitet nga ajo palë, do të ndiqe e njëta linjë logjike dhe bashkëpunimi me ndërkombëtarët, sikur se ishte për inceneratorët. Po nuk shkojnë dot ndërkombëtarët, sepse është e pamundur që ndërkombëtarët, ata të cilët i kanë shpallur si të padëshiruar për korrupsion dhe minim demokracisë, të bëjnë presion për të marrë një komision hetimor. Jo, kjo nuk ndodh. Kështu që mënyra është shumë e gabuar. Jemi në 2024, jemi në një vend që aspirojmë të shkojmë bashkimin evropian dhe jemi një vend që nuk mund të japim shëmbuj dhe gjutë të së shkuarës, të së vjetrës. Ka plot element të cilët mundet sot opozitën ta bëjnë qoftë më të besueshme, po qoftë më efikase në rrugtimin e tij. Si po e bën sot opozitën, opozita e Lulzim Bashës? Partia Demokratike ka sot e disa muaj që po kalon në disa procese, sepse mos harrojmë që ka qenë rreth një vit e gjysmë pa drejtim, po themi zyrtar, ka patur zotin Ali Bea, i cili e drejtoi Partinë Demokratike në një periudhë të vështirë, e mbajti atë grupim, e konsolidoi duke e çuar sot në këtë lloj procesi ku u bë kuvendi kombëtar, u bë këshilli kombëtar, u bë procesi i zgjedhjes së kryetarëve njësive dhe koordinatorëve që është procesi riorganizimit të degës dhe tashmë deri besoj në fund të janarit, por mes i shkurtit në funksion të degëve, pra le ta quajmë brenda shkurtit, mbyllet dhe organizimi për zgjedhjen e kryesive dhe drejtuesve të degëve në të gjithë Shqipërinë të Partisë Demokratike. Krahas kësaj Partia Demokratike ka një projekt politik. Se ti të njështë do shkosh me akte politike. Ne sot kërkojmë dhe besojmë që pa një reformë zgjedhore, pa një kod zgjedhor të ri, ne nuk e eqim dot Edi Ramën. Ne kërkojmë sot votim elektronik, kërkojmë sot votë të diasporës si detyrim kushtetues, sepse fatkeqësisht nga 2012 në 2022 sipas shifrave të Eurostatit janë rreth 700 mijë shqiptarë të larguar. E nëse i marrim emër për emër, shumica e tyre janë të djathtë. Dhe tjetër është lista e hapura dhe mbi të gjitha janë propozime të dhura dhe nuk besoj se ai ndonjë forcë politike i kundërshton këto. Zoti Agalli, si do t'i arrini ju në parlament ja ta them, sot, ku Lulzim Basha ka vetëm 7 apo 8 deputet? Nuk ka 7-8, janë mbi 13 deputet nëse numëron, bashkë me ata të cilët ne kemi akomoduar. Janë pamjaftueshëm, patjetër, pamjaftueshëm. Pamjaftueshëm ishin edhe për inceneratorët, pamjaftueshëm ka qenë dhe për shumë gjëra të tjera. Por, nëse ti ke një tezë në politike, dhe nëse ti këtë tezën tënde në politike e ke suport nga ata të cilët janë në gjendje dhe të aftë të bëjnë trysni pozitive mbi këtë sistem, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian, atëherë ti ke një le të themi një instrument që do ta përdorësh atë deri në fund. Dhe ne këtë po themi projekt tonë politik e kemi hedhën në tavolinë.
ka nisur takimet me përfaqësues të OSBE Odirit për të bërë reformën zgjedhore. Dhe është pikërisht reforma zgjedhore shoqëruar me vettingun politik që ju jep mundësi klasës politike të qarkulloj dhe të ketë një lloj ndryshimi, sepse garanton shumë më shumë nga që garanton. Se si bien kjo... dakord zotja Galliu që ndërkombëtarët janë në rolin arbitrit aty dhe gjithsesi shqiptarët, politika shqiptare do ta realizojë atë. Ata ka kërkuar gjithë përfshirje sot. Patjetër. Gjithë përfshirje kemi kërkuar ne dhe gjithë përfshirje do kërkojnë ndërkombëtarët dhe duhet gjithë përfshirje. Dhe mua vjen keq që është Partia Demokratike e përfaqësuar aty, është e gjithë përfshirja aty në atë komision Partia Demokratike. Patjetër. Ju them emrat një për një. Është zoti Gazbardhi. Është, më fal, është zoti Oer Bylykbashi. Është zoti Oer Bylykbashi. Është zoti Dash Sula. Është zoti Enkeleda Libeaj. Është zoti Petrin Vasili. Edhe një. Bylykbashi kërkon që të jetë bashkëkryetar. Ta luftën po e bëjnë për bashkëkryetar, se unë nuk kam dëgjuar ndonjë propozim të tyre. A janë ta dakord në propozimet që bëhen me listat e hapura, me vettingun politik, me Shqipërinë një zonë, me votimin elektronik, me votën diasporës? Janë apo s'janë dakord? Nëse është problem bashkëkryetari, kjo është tjetër problem. Dhe këtë ta thonë, po këta nuk kanë zier... Po është në mënyrë të padrejt aty, dhe kjo është në vendim të Lindita Nikolos. Jo, e kështë nga bim. Nuk është fare mënyrë të padrejt. Thonë. Kjo nuk është konstatimi. Dhe unë po të them që në mënyrë të padrejtë është kryetari i grupit që pretendon aty, sepse grupi parlamentar është i Partisë Demokratike dhe është partia që vendos grupin parlament, që vendos politikat e grupit parlamentar. Nuk janë deputetët që bëjnë partinë. Nuk është grupi parlamentar shumica që vendos se kush duhet jetë? Edhe një, absolutisht jo. Ka një statut që funksionon partia dhe në funksion të ndryshimet statutore, patjetër që ndryshojnë edhe dhe rregulla. Sepse nuk mundet që 40 burra e gra, apo 60 apo 70, me një sa të doni, të përfaqësojnë dhe të marrin vendime për një parti. Ka një kryesi partia, ka një këshill kombëtar, ka një kuvend kombëtar, ka një këshill kombëtar, ka një kryesi. Politikat e së cilës këta deputet përfaqësojnë në kuvendin e Republikës së Shqipërisë dhe janë pikërisht këta deputet. Prandaj quhet deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nuk është Partia Demokratike e grupit parlamentar, pra është nën bashkësi e partisë. Dhe në asnjë vend të botës nuk mundet një grup parlamentar të imponohet partisë. Është krejt e kundërta. Kështu që mos të flasim për financimin e Ramës në parlament për ta mbajtur të përçar opozitën, duke bërë këto lojra, njëri vendos tjetrin, një vendos. Financimi i Ramës, po ku i hedh parat Rama, te cili grup? Kur them financim, ju e përtheni në para, mund t'jetë edhe në para, por është jo, në një loj politike, loj pikrisht, në kuptimin për ta përçar, për ta përçar të gjë. Nëse do donte zonja Nikola. Ku i ka shtri le të themi Edi Rama, sepse nga pala tjetër akuza është për ju, se ju jeni në pazar me Edi Ramën. Po përçarim në pazar me Edi Ramën. Po t'ishe pazar me Edi Ramën, dëgjoj edhe një herë. Ka i vetmi që ose i pari që nuk do të ketë një reformë zgjedhore, është Edi Rama, sepse Edi Rama bjen dakord që e ka infrastrukturën e ngritur me këtë kod zgjedhor. Pra, këta i bashkë kanë ngjiten. Këta nuk lënë të diskutojnë në parlament. Këta nuk lënë koleg të flasin. Çfarë do ndodhte sot ku Futra Açka të evidentonte maskaralliqet që janë bërë nën këtë periudhë kohe, duke nga emërimi Skënder Gjinushit e gjithë pisniqet që po ndodhin nga kjo qeveri në tymin e flakadanëve. Kush është e keqja që të flisë Flutur Alçka sot? Dhe mos haroni, ju lutem, do të ishte shumë interesante nëse ju nesër të shikoni po këta deputet që vinë e futen në mbledhjet online. Po çfarë është kjo? Këtej del edhe godet dhe këtej vinë online? Po këtë gjithë deputet e rithemelimit ku pjesa dërmuese aty janë online. Janë online sot në Komisionin e Ekonomisë, futu kemi pat online deputet të rithemelimit. Sot po ashtu në komision tjetër kanë qenë online. Pra online vin, fizikisht nuk vin. Po për çfarë bëjnë këtë? Vin online për të marr mos ta bastardoj atë sepse ju digjet edhe paga dhe nuk e lënë të zhvillohet sepse duan ta kenë mirë edhe me ata të cilët japin urdhra. Pra në këtë kontekst nëse ka revolucion, nuk është me pushim revolucioni, nuk është me ditë revolucioni. Të dalin e keqja e këtij vendi Edi Rama, sipas tyre, sipas neshe, sipas çdo shqiptari, të cilët e vuajnë në përditshmërinë e tyre, dhe nëse kanë me të vërtetë betejë me Edi Ramën, ja ku shkruaj ministria, të vënë aty, ta rrethojnë aty, ta mbajnë brenda Edi Ramën dhe të lënë kolegët e tyre, të cilët të flasin. Ata që akuzojnë
janë deputet nderuar Partisë Demokratike, vin nga shtresa të persekutuar, nga shtresa ku kanë të pushkatuar në shpinë nga sistemi komunist. Pra, nuk janë njerëz dosido. Zotja Galliu, flasi pak tani për aksionin opozitar. Kjo pjesë tjetër e opozitës, pak të dhe nga biseda që ne kemi patur dhe në konferencat për shtyp, kanë thënë se mosbindja civile do të vazhdoj. Se si, se qysh, kjo mbetet për të parë, u takon atyre se si do të zhvillojnë. Si do të zhvilloni ju? Deri tani më tha që keni qenë në proces riorganizimit të Partisë Demokratike. Jemi në proces riorganizimit. U riorganizua. Si do ta bëni? Ky është një vit i rëndësishëm. Ky është një vit shumë i rëndësishëm. Është një vit i rëndësishëm. Si do ta bëni ju opozitën përballë qeverisë? Mos ta haroni që Partia Demokratike dhe deputetët e saj, nga selia e detyruar ku ne jemi e Partisë Demokratike, jemi nga të paktët që kemi bërë oponents në këtë periudhë, po themi tymnaje, po marë vetëm buxhetin e shtetit. Në dalje për ditë ose dy herë apo tre herë në ditë, deputet Partisë Demokratike kanë zbërthyer ZMZ buxhetin. Pra, kanë folur për qytetarët për të kuptuar. Partia Demokratike ka një projekt. Dhe kush është projekti? Mbas mbylljes së mbas riorganizimit, jemi në fazën finale të programit, dhe unë si sekretari programit, mund të jetë me përgjegjësi të plot që programi ka shkuar për konsulencë me partnerët tanë dhe shumë shpejt brenda këtij muaji do të jetë dhe do të fillojë prezantimi në të gjitha qarqet. Brenda marsit, sikur më parë, do të dali lista e deputetëve të cilët do të garojnë për zgjedhjet e 2025-s. Dhe tashmë ne do të kemi... Kështë një program i partisë... Partisë Demokratike, do me thënë, për një program për zgjedhjet. Program për zgjedhjet, pa tjetër. Program i zgjedhjeve për shëndetësim, për arsimin, për ekonomin e të gjithë sektorët. Dhe duke patur riorganizim nga njëra anë, duke patur programin dhe duke patur ekipin e deputetëve, ne futemi në një fazë finale që është takimi i drejt për drejt me qytetarët, dhe mos ta harojmë. Dhe këtë po ja them më shumë lehtë dhe verifikueshme. Po të futen në faqen zyrtare të Partisë Demokratike, pavarësisht se kemi qenë në fazë riorganizimi, në këto 6 muajt e fundit apo 5 muajt e fundit ka patur 6 dhe më tepër më sakt, ka patur takime periodike të përditshme, qoftë kryetarit Basha me antarësi me qytetar, por qoftë dhe të grupeve të punës të cilët janë shpërndarë në teren. Çfarë kërkojnë sot qytetarët, zotja Galliu? Sot qytetarët kërkojnë largimin njërën parë të saj qeverie, që po boshatisë të vend. Dhe fatkesisht do duhet të reflektojmë të gjithë për të qenë të përgjithshëm në hapat që ne marrim. E para dhe dyta kërkojnë një alternativë. Dhe të jeni të bindur që alternativën ku shikojnë tymin, ku shikojnë bllokimin, ku shikojnë shkullin e mikrofonit, t'jesh e bindur që zërse do ndryshojnë ekulibra. Nëse alternativë është një paraqitjere, një reflektim, një evidentimi gabimeve në të shkuarën dhe një mea culpa për ato që nuk janë bërë mirë, dhe me një program të qartë, me një ekip i cili nuk i thua do të ketë qenë drejtor tatimesh dhe ke vjedhur, nuk i thua do të ketë qenë drejtor doganash dhe ke vjedhur, por me një ekip me një të shkuar të pasur duke e siguruar të vetingu politik, patjetër që ti jep shqiptarëve mundësinë për të zgjedhur atë që ata duan dhe me listat e hapura. Kërkojnë sot demokratët protest, një revolt, zotja Galliu? Demokratët sot më me tha çfarë kërkojnë. Këto janë instrumenta për të shkuar tek ndryshimi. Por më besoni, Partia Demokratike do keni qenë dëshmitare në periudhën para vitit 2021, ka organizuar vitit 2017 dhe 2021, ka organizuar protesta shumë të mëdha. Protesta që zjasnin me ditë të tëra. Dhe fatkeqësisht nga protestat në këtë vend, nga viti 91 deri më sot ne nuk kemi patur ndryshime regjimesh. Janë vrarë 4 veta në bulevard dhe nuk ndryshoi sistemi. Pra nuk ndryshoi. Protestat nuk sjellin. Protestat janë një mjet jashtëzakonisht i rëndësishëm për sa i përket, po themi, tretjes së vëmendjes dhe vënje para presionit të qeverisë. Por ti nëse nuk ke një alternativë të gatshme, nëse ti nuk e ke ekipin me cilin kërkon të përfaqësohesh, nuk mundet që të... Zotja Galliu, dhe diçka, me këtë qeveri, që ju thoni ka kapur gjithçka, Edi Rama në mandatin e ti të tretë sot, mendoni se me këtë lloj opozite që po më thoni mund të arëzoni Edi Ramën? Të jeshe sigur që ka shumë shansëm se sa me flakadan imaginar dhe me pushime të shtunë të diel e me rikthime në seancës e prapë në flakadan. Sot,
Edi Rama është i rëzuar, është i ikur. Ajo që e mban, janë e mban pikërisht ata individë që kanë halle të caktuara. Janë pikërisht qytetarë shqiptarë që në momentin që shikojnë një alternativë ndryshe, me lidhje të pa korruptuara me të shkuarën, me njerëz të cilët në aktivitetin tyre politik nuk kanë shprehur dhunë, nuk kanë shprehur arrogancë, kanë qenë konstruktiv, kanë qenë profesionist, patjetër që do të rritet presioni i votës dhe dyta dhe një kryetar non se jo në qeveri, por patjetër gjen patjetër, po patjetër. Dhe me presionin që ndërkombëtarët kanë kërkuar dhe me një sistem drejtësie i cili me gjithë problematikat që mund të ketë, është shumë herë më ndryshe dhe ka sot mbështetjen të padiskutueshme të shumicës të shqiptarëve. Kështu që për të keni ju mbështetjen e shumicës së shqiptarëve? Ne besoj që e kemi sot mbështetjen e shqiptarëve, e cila arritet dita ditës, ka shumë shqiptarë, shumë demokratë sot, po ju them raste konkrete. Provojmë se të njëjtën gjë thotë dhe grupimi tjetër. Ja ju them un ku e provojmë. Partia Demokratike në këto 2 vite pati po themi ato luatit e mëdha. Dhe për isë vërtetës, grupimi i themelimit nga bazë zgjedhjeve të 6 marsit, ku zoti Basha dha dorëheqjen, pati ngritje dhe ngritje të tij. Ndërkohë, ne u munduam të konsolidonim atë struktur dhe të mos hynim në përplasje për të mos çarë më thellë demokratët. Por, premtimi i këtij grupimi që për 6 muaj do heqim Edi Ramën, do fitojmë zgjedhje etj etj, dhe dalim me një rezultat 50 ca bashki i fiton majoranca dhe 7, dhe ku disa përfundojnë, disa janë në hetim, disa nuk duket ku janë, disa të tjerë më keq se kaq. Po pastaj demokratike të katabiset në 100 vota, është normale kjo, zoti Agalli? Nuk është normale, absolutisht. Ndaj ish kërkuar zotit Berisha të mos ta përfshi këtë problem personal në Partinë Demokratike. U kërkua kjo që në krye të herës. Ndaj ambasadori amerikane erdhi në shkallë të Partisë Demokratike. Zotin Berisha, në kletët e votimit ishte Partia Demokratike. E di pse themu zotin Berisha. Ju kishit të mirën që kishit siglën aty. Edhe njërë, nuk kishit të mirën, kishit Partia Demokratike. Po pra, duhet e me kishit. Pse përmëndi këtu zotin Berisha? Tani, nëse nuk e di, po besoj që e di shumë mirë që problemi dhe katandisja e kësaj situate në këtë farfeje ishte zoti Berisha. Dakor, e kam fjalën e zgjedhjes, unë të fletë e votimit, se më thatë, unë u pyeta pse kishit vetëm 100.000 vota, ju thotit po të mos ishit zot, po të mos ishte zoti Berisha. Sepse nga dita që Partia Demokratike, po themi, u largua zoti Basha, zoti Berisha me aftësitë e tij manipuluese ndaj turmave, bëri dhe premtoi ndryshim, revolucion, etjere. Gjithë që nuk ndodhi asnjë nga ato. Dhe nga ana tjetër, ne për të mos u përplasur me demokratët, nuk bëm të njëjtën sjellje, madje në shumicën ndërmuese të degëve nuk nxorëm as kandidat. Dhe kemi votuar kandidatët të cilët kanë qenë demokrat në fund të ditës. Kështu që, dhe po të bësh një krahasim, midis grupit të rithemelimit dhe Partisë Demokratike, grupi i rithemelimit kishte 240.000 vota dhe Partia Demokratike kishte 110.000 vota. Partia Demokratike në ditën më të keqe të vet dhe grupi i rithemelimit në ditën më të mirë të tij. Mbas një vit e gjysmë fushat të përditshme të vazhdueshme. Dhe me që janë përmendur dhe fonde, edhe një. Se nuk duhet mbetë kjo që çështë diskutuar. Jo, me që u përmend këtu e diskutuar, po do duhet ta përmend, me që u përmendën dhe fonde, se jo mori fonde, jo s'mori fonde. Shikoni pak kur Edi Rama ka lëvruar fondet sa muaj apo sa javë mbas procesit të zgjedhjeve ka qenë. Kështu që në këtë kontekst kemi penalizuar dhe në këtë pikë, po më thoni. Po patjetër. Kuptoj. Zoti Agalliun, ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua për të zgjuar këtë bisedë së bashku.